Ka nisur sot vaksinimi për moshat e treta me Sinovac në ambientet e qendrës kulturore Lazgush Poradeci në qytetin e Pogradecit. Të moshuarit e kanë mirëpritur vaksinimin duke e konsideruar mënyrën e vetme për të mbrojtur nga COVID-19. Autoritetet e shëndetit publik në Pogradec kanë organizuar punën me mjekët e familjes dhe qendrat shëndetësore. Pritet që në bazë të një grafiku të mirë koordinuar puna të vijojë normalisht në të 6 ditët e javës. E bëra vaksinën. Shumë mirë, asë ndjeva fare, pare. Unë kam bërë dhe vaksin për gripin, ajo më ka dhenë një qikë temperaturë. Kurse kështu tash nuk po ndjej asgjë hiç fare. E bëra vaksinën, nuk ndjeva asgjë, sikur s'në zbëri fare. Shumë mirë. I falenderoj shumë për ata që na i kanë sillë. Atëherë sipas fjalës së kryeministrit, filloi vaksinimi masiv për gjithë Shqipërinë, filloi edhe në Pogradec. Dhe sipas fjalës së ministres së shëndetësisë zonjës Panarsirliu, janë grup moshat mbi 90, 80 plus, 70 plus. Atëherë dozat e vaksinimit e vaksinës kanë ardhur apo jo dhurata? Janë në gjendje pranë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Pogradec dhe do të vaksinohet, është planifikuar të vaksinohet e gjithë popullata që është në qytetin e Pogradecit. Dhe këtu, ku kemi filluar sot, i gjithë populli që do paraqitet për vaksinim do të marrë shërbimin e nevojshëm nga ana jonë.